Në gjuma e para ka obligim çdo mashkull i cili i thot vetes musliman. Ka kaluar moshën madhore, pra ka hyrë në moshën e pjekuris, edhe nuk ka justifikim, pra nuk është musafir, edhe nuk është i smur, pra ka mundësi që të vi. Në kohën ton, apo në vëndin ton dhe në disa vënde tjera të botës, korespondon shpesh puna me gjuman. Kjo është i sprov tjetër që nuk ka qenë në atë kohë, kur fukahat dhe juristët e islamit kam përcaktu kushtet që duhet vishë. Pra më qofë se të kap një nga kushtet, ti nuk vjen se je i smur apo je musafire me ravë. Sot është i problematik tjetër që është tuar, që korespondon puna me gjuman. Isha Allah Zoti i madhja letëson atyre që s'kanë mundësi, por që neve në mënyrë jot nga dalt, po të shpejt, duhet kërkojmë me ngulm që të ketë një ligjë, apo që të implementohet një ligjë që një orë për gjuma të gjitha të që janë punë, që ofë shtetërore dhe privat, kënë drejt në tyre që i orë të jenë pushim, dhe të aplocojnë atë mbrapa. Këtë ishte i zgjidhje, po inshalla me lejën e Zotit madhë duhet ndjek me shpeci, jo me nga dalë, se gjumaja është aqë e vlefshme sa po të higu i gjuma të hikën, dy të hikën, tre rezikon, pas taj me fenë tënde. Nuk është i gjë si namazit e tjera javore që ti më qofë se ke mundësi vjen xhamim, qofë se s'ke mundësi e falë në shpi. Gjumaja ka i specifik, pra ndaj gjumaja është quajtur festa javore e muslimanve.